Ja, cilat janë vendet më të mira për rritjen e fëmijëve? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Vendet nordike mund të jenë më të mira për të rritur fëmijë, sipas të anketuarve në një sondazh. Ysë, nes ka publikuar një renditje të vendeve më të mira në botë bazuar në cilësinë e jetës. Fuqia e sigurisë sociale të një vendi shihet shpesh si një tregues i cilësisë së jetës. Vendet nordike, si Suedia dhe Norvegjia, vendet të perceptuara si të shkëlqyera për rritjen e fëmijëve, secila shpenzon më shumë se 1% të buxhetit të përgjithshëm për kujdesin dhe edukimin e fëmijëve, sipas Organizatës për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim. Ndërsa Shqipërinë shpenzojnë më pak se 0.5% të buxhetit për këtë qëllim. Ysë, nes ka bërë renditjen e vendeve më të mira për rritjen e fëmijëve për vitin 2023, me të dhënat të siguruara nga një anketë globale me më shumë se 17.000 njerëz. Renditja bazohet në mënyrën se si të anketuarit i perceptuan vendet në lidhje me 8 atribute specifike: kujdesi për të drejtat e njeriut, miqësor ndaj familjes, barazi gjinore, të lumtur, barazi të ardhurave, të sigurt dhe sistemet e arsimit publik dhe shëndetit publik të zhvilluar mirë. Në vijim janë 5 vendet më të mira për rritjen e fëmijëve, bazuar në perceptimet e të anketuarve. 1. Suedia. 2. Norvegjia. 3. Finlanda. 4. Danimarka. 5. Holanda.